Në këtë moment, ndërsa po dëgjoni këto fjalë, trupi juaj po përjeton diçka të jashtëzakonshme. Çdo qeliz në trupin tuaj, çdo molekul uji në gjakun tuaj, çdo grimc e ADN-s që ju bën ju, po lëviz në një ritëm të përsosur. Jo për shkak të zemrës suaj, jo për shkak të mushkërive tuaja, por për shkak të një objekti që ndodhet në largësi prej 388.000 kilometrash larg jush. Hëna. Në këtë sekond, graviteti i saj po tërheq çdo pikë uji në trupin tuaj me një forcë aq delikate sa nuk e ndjeni, por aq të fuqishme sa pa të, jeta siç e njihni nuk do të ekzistonte kurrë. Dhe kjo është vetëm fillimi i historisë. Shumica prej nesh e shohim hënën si një shoqëruese të bukur në qiellin e natës, një objekt poetik, një burim frymëzimi për artist dhe dashnor. Por realiteti është kaq më i çuditshëm dhe më i frikshëm sa që imagjinata jon mund të përfytyrojë. Hëna nuk është thjesht një satelit që rrotullohet rreth tokës. Ajo është arsyeja pse ju ekzistoni, arsyeja pse çdo gjë që njihni ekziston. Dhe nëse nesër ajo do të zhduket, brenda pak mijë vjeçarësh, toka do të kthehej në një shkretir të ngrirë ku asgjë e gjallë nuk mund të mbijetojë. Le të fillojmë me diçka që duket e thjeshtë. Toka rrotullohet rreth boshtit të saj me një kënd prej 23 gradë gjysmë. Ky kënd i vogël krijon stinët, verën, dimrin, vjeshtën, pranverën, ritmin që e bën jetën të mundur. Por ja çfarë nuk ju kanë treguar kurrë. Ky kënd nuk është i qëndrueshëm vet. Pa hënën, boshti i tokës do të lëkundej si një top që rrotullohet në dysheme, duke ndryshuar nga 0 deri në 85 gradë çdo disa milion vjet. Imagjinoni atë që do të thoshte kjo. Një ditë, poli i veriut do të drejtohej drejt diellit. Arktiku do të zhdrohej në shkretir. Pastaj, pas disa mijëra vjetësh, i njëjti pol do të zhytej në errësirë absolute për 10 mijëra vjet. Temperatura do të luhatet nga plus 50 gradë në minus 100 gradë. Okeanet do të vlonin dhe do të ngriheshin në cikle kaotike. Asnjë formë jete komplekse nuk mund të përshtatet me një kaos të tillë. Por hëna e mbron tokën nga ky fat. Si një ankor kozmik, ajo e mban boshtin ton të qëndrueshëm. Graviteti i saj krijon një moment rrotullues që reziston çdo përpjekje të planetëve të tjerë për ta shtrembruar tokën. Dhe kjo nuk është teori. Kjo është fizikë e pastër, e vërtetuar nga çdo matje që kemi bërë ndonjëherë. Në vitin 1983, astronomu francez Jacques Lascar nga Observatori i Parisit kreu simulime kompjuterike që treguan se pa hënën, boshti i tokës do të bëhej kaotik brenda 10 milion vjetësh. 10 milion vjet tingëllon shumë, por në shkallën kozmike, kjo është një çast. Dhe për evolucionin e jetës komplekse, kjo është një dënim me vdekje. Tani mendoni për Marsin. Marsi ka 2 hëna, Phobos dhe Deimos, por të dyja janë aq të vogla sa janë praktikisht të parëndësishme. Phobos ka vetëm 22 kilometra në diametër. Hëna jon ka 3470 kilometra. Diferenca është astronomike, dhe pasojat janë katastrofike për Marsin. Boshti i Marsit ka ndryshuar nga 25 gradë në 60 gradë gjatë historisë së tij. Klima e Marsit ka qenë kaotike. Dikur, miliarda vjet më parë, Marsi kishte ujë të lëngshëm në sipërfaqe. Kishte lumenj, liçene, ndoshta edhe oqeane. Por pa një hënë të madhe që ta stabilizonte, klima u shkatërua. Uji u avullua ose u ngri përgjithmonë. Sot, Marsi është një shkretir e vdekur ku temperatura mesatare është minus 60 gradë Celsius. Kjo është mësimi i parë që hëna na jep. Stabiliteti nuk është i natyrshëm. Ai duhet mbrojtur. Dhe në rastin ton, mbrojtësi është një top shkëmbor që u formua nga një përplasje katastrofike 4 miliardë 500 milion vjet më parë. Por kjo është vetëm fillimi. Hëna nuk na mbron vetëm nga kaosi klimatik. Ajo krijon vetë jetën në mënyrën më të çuditshme të mundshme. Çdo 6 orë, oqeanet e tokës ngrihen dhe bien me disa metra. Në disa vende, si gjiri i fundit në Kanada, diferenca arrin deri në 16 metra. Kjo lëvizje masive e ujit quhet batiq, dhe shkaku i saj është hëna. Graviteti i hënës tërheq ujin e oqeaneve drejt saj, duke krijuar një grumbull uji në anën e tokës që i drejtohet hënës. Por toka rrotullohet, kështu që ky grumbull lëviz përreth planetit duke krijuar batiqen e zbatiqen që shohim çdo ditë.
Tani, shumica e njerëzve mendojnë se Batica është thjesht një kuriozitet natyror, diçka që duhet të merret parasysh kur planifikoni një ditë në plazh, por realiteti është shumë më i thellë. Batica është një nga forcat më të fuqishme që ka formësuar evolucionin e jetës në tokë. Dhe ja pse. Para 3 miliardë 500 milion vjetësh, jeta në tokë ekzistonte vetëm në oqeane. Ishte e thjesht, mikroskopike, e kufizuar në ujë. Por Batica bëri diçka revolucionare. Ajo krijoi zona ndërmjetëse, vende ku uji vinte dhe shkonte 2 herë në ditë. Këto zona, të quajtura zona ndërbaticale, u bën laborator natyror për evolucion. Organizmat që jetonin atje duhej të përballonin kushte ekstreme. Ndonjëherë ishin në ujë, duke marrë oksigjen nga uji. Ndonjëherë ishin në ajër, duke u tharë në ndjel. Kjo presion selektiv i detyroi ata të zhvillonin aftësi të reja. Aftësinë për të mbajtur lagështinë, aftësinë për të marrë oksigjen nga ajri, aftësinë për të lëvizur në tokë. Shkencëtarët besojnë se Batica ka qenë një nga faktorët kryesor që ka mundësuar tranzicionin e jetës nga uji në tokë. Pa Baticën, zona ndërbaticale nuk do të ekzistonte, dhe pa këtë zonë, evoluimi i kafshëve toksore do të ishte shumë më i vështirë, ndoshta i pamundur. Çdo kafshë toksore që shihni sot, nga një mizë deri te një elefant, nga një zog deri te një njeri, ekziston sepse hëna krijoi kushtet që bën të mundur këtë tranzicion. Por ka më shumë. Batica nuk vetëm që krijoi zonën ndërbaticale, ajo gjithashtu lëviz oqeanet, dhe kjo lëvizje është jetike për klimën globale. Oqeanet veprojnë si një sistem gjigant shpërndarjeje të nxehtësisë. Rrymat oqeanike marrin nxehtësinë nga ekuatori dhe e çojnë drejt poleve. Marrin ujë të ftohtë nga poli dhe e çojnë drejt ekuatorit. Pa këtë qarkullim, ekuatori do të ishte shumë i nxehtë për jetën dhe poli do të ishte edhe më i ftohtë se sa është tani. Batica kontribuon në këtë qarkullim duke përzier ujin, duke krijuar rrjedha që ndihmojnë në shpërndarjen e nxehtësisë. Në vitin 2007, një grup shkencëtarësh nga Universiteti i Oxfordit, të udhëhequr nga profesori Richard Taylor, publikuan një studim që tregoi se pa Baticën, rrymat oqeanike do të dobësoheshin me 30%. Kjo do të thoshte se klima globale do të bëhej më ekstreme. Më shumë thatësira në disa vende, më shumë përmbutje në të tjera. Më pak stabilitet, më pak parashikueshmëri. Dhe jeta, sidomos jeta komplekse, ka nevojë për stabilitet. Mendoni për këtë. Çdo frymë që merrni, çdo vakt që hani, çdo moment që jetoni, është i mundur, sepse hëna krijon Baticën. Sepse Batica lëviz oqeanet. Sepse oqeanet shpërndajnë nxehtësinë. Sepse nxehtësia e shpërndar krijon klimë të qëndrueshme, dhe klima e qëndrueshme krijon kushtet për jetën. Por edhe kjo nuk është gjithçka. Hëna ka një rol të tretë, ndoshta më dramatik se të gjithë të tjerët. Çdo ditë, toka bombardohet nga hapësira, jo nga jashtë toksor, por nga shkëmbin. Asteroide, kometa, meteor. Shumica janë të vegjël dhe digjen në atmosferë, por disa janë të mvenjë, dhe nëse një asteroid mjaft i madh godet tokën, pasojat mund të jenë katastrofike. Shikoni çfarë ndodhi 66 milion vjet më parë. Një asteroid me diametër rreth 10 kilometra goditi gadishullin e Yucatanit në Meksik. Përplasja liroi energji sa 1 miliard bomba atomike. Pluhuri dhe hiri mbulluan qiellin për vite me radhë. Temperatura ra. Bimat vdiqën. Zinxhiri ushqimor u shkatërrua. Dhe dinosaurët që kishin sunduar tokën për 170 milion vjet u zhdukan. Tani imagjinoni sikur përplasje të tilla të ndodhnin më shpesh. Çdo disa milion vjet në vend të çdo 100 milion vjet. Jeta nuk do të kishte kohë të rimkëmbej. Evoluimi do të ndërpritej vazhdimisht. Dhe forma komplekse e jetës, si njerëzit, nuk do të kishin asnjë shans për të evoluar. Hëna na mbron nga ky fat. Si një kalkan gjigant, ajo qëndron midis tokës dhe një pjesë të madhe të hapësirës. Graviteti i saj deflekton asteroide që përndryshe do të godisnin tokën, dhe sipërfaqja e saj, e mbulluar me miliona krater, është dëshmi e kësaj mbrojtjeje. Çdo krater në hën është një asteroid që nuk goditi tokën.
Çdo shenjë një përplasje është një katastrofë që ne nuk e përjetuam. Në vitin 1998, astronomu amerikan George Wetherill nga institucioni Carnegie publikoi një studim që tregoi se pa hënën, shpeshtësia e përplasjeve të mëdha në tokë do të ishte 4 herë më e lartë. 4 herë më shumë katastrofa si ajo që vrau dinosaurët. 4 herë më shumë ngjarje që shkatërrojnë jetën. Dhe çdo ngjarje e tillë do të kthente evolucionin mbrapsht me vjetra milion vjet. Por si e bën hëna këtë? Si mund një objekt aq i largët të ndikojë në rrugën e një asteroidi? Përgjigja qëndron në gravitacionin. Çdo objekt me masë krijon një fushë gravitacionale. Sa më e madhe masa, aq më e fortë fusha. Hëna ka një masë prej 73 milion trilion kilogramësh. Kjo mas krijon një fushë gravitacionale që shtrihet në hapësirë për qindra mijëra kilometra. Kur një asteroid kalon pranë sistemit Tokë-Hënë, ai nuk ndërvepron vetëm me Tokën. Ai ndërvepron me të dyja. Dhe në shumë raste, graviteti i hënës e tërheq asteroidin drejt saj ose e deflekton në një rrugë që e largon nga Toka. Mendoni për këtë si një lojë biliardo kozmike? Toka është një top. Hëna është një top tjetër. Dhe asteroidet janë topat të tjerë që vinë nga të gjitha drejtimet. Pa hënën, çdo asteroid që vjen drejt Tokës do të ketë një shans të pastër për të goditur. Por me hënën, shumë asteroide deflektohen para se të arrijnë Tokën. Hëna vepron si një mbrojtës, duke ndryshuar lojën në favorin ton. Dhe kjo nuk është vetëm teori. Ne e shohim këtë në praktik. Në vitin 2009, NASA filloi një program për të monitoruar të gjitha asteroidet që kalojnë pranë Tokës. Deri më sot, ata kanë identifikuar mbi 25.000 asteroide të tillë. Dhe studimet kanë treguar se shumë prej tyre kanë rrugë që ndikohen nga hëna. Disa deflektohen, disa tërhiqen drejt hënës dhe përplasen me të. Dhe çdo përplasje në hënë është një përplasje që ne nuk e përjetuam. Por ja ironia e çuditshme, hëna vetë u krijua nga një përplasje. 4 miliardë 500 milion vjet më parë, kur Toka ishte ende e re, një planet me madhësinë e Marsit, të quajtur Theia, goditi Tokën me një forcë të pabesueshme. Përplasja ishte aq e fuqishme sa shkriti të dyja planetet. Pjesë të mëdha të shkëmbit të shkrirë u hodën në hapësirë, dhe nga këto copëza, gjatë miliona vjetësh, u formua hëna. Kjo do të thotë se hëna është pjesë e Tokës. Ajo është e bërë nga i njëjti material. Ajo është motra jon kozmike, e lindur nga e njëjta katastrofë që pothuajse na shkatërroi. Dhe tani, miliarda vjet më vonë, ajo na mbron nga katastrofa të tjera. Ka diçka thellësisht poetike në këtë. Një ngjarje që mund të kishte shkatërruar jetën para se ajo të fillonte, në vend të kësaj krijoi mbrojtësinë që e bëri jetën të mundur. Një përplasje që mund të ishte fundi, u bë fillimi. Dhe çdo natë ku shikojmë hënën në qiell, ne shohim dëshminë e kësaj paradoksi. Por historia bëhet edhe më e çuditshme, sepse hëna nuk është gjithmonë në të njëjtën largësi nga Toka. Ajo po largohet. Çdo vit, hëna largohet nga Toka me 3 cm e 8 mm. Kjo tingëllon si një sasi e vogël, por gjatë miliona vjetësh ajo grumbullohet. 4 miliardë 500 milion vjet më parë, kur hëna u formua, ajo ishte vetëm 25.000 kilometra larg Tokës. Sot, ajo është 388.000 kilometra larg, dhe në të ardhmen, ajo do të jetë edhe më larg. Pse po largohet hëna? Përgjigjja ka të bëjë me baticën. Kur hëna tërheq oqeanet duke krijuar baticën, ajo gjithashtu krijon fërkim. Uji që lëviz kundër fundit të oqeanit, kundër bregdetit, krijon rezistencë. Dhe kjo rezistencë ngadalson rrotullimin e Tokës. Çdo 100 vjet, dita në Tokë bëhet 2 milisekonda më e gjatë. Kjo tingëllon e parëndësishme, por gjatë miliarda vjetësh efekti është dramatik. Dhe ja ku bëhet interesante. Energjia që humbet nga rrotullimi i Tokës nuk zhduket. Ajo transferohet te hëna. Hëna merr këtë energji dhe e përdor për të rritur orbitën e saj. Kjo është arsyeja pse hëna po largohet. Çdo baticë që ndodh në Tokë, çdo lëvizje e okeaneve, po e shtyn hënën pak më larg. Dhe kjo do të thotë se në të ardhmen, hëna do të jetë shumë më larg se sa është tani. Në 1 miliard vjet, ajo mund të jetë 500.000 kilometra larg. Batica do të dobësohet,
stabiliteti i boshtit do të fillojë të degradohet. Dhe ngadalë, gjatë miliona vjetësh, toka do të fillojë të humbas mbrojtjen që hëna i ka dhënë për miliarda vjet. Por mos u shqetësoni, kjo nuk do të ndodhë nesër, as pas 1 milion vjetësh. Hëna do të vazhdojë të na mbrojë për miliarda vjet të tjera. Dhe deri atëhere, njerëzimi ose do të ketë gjetur mënyra për të stabilizuar planetin ton, ose do të ketë lëvizur në planete të tjerë. Ose, më e mundshme, nuk do të ekzistojmë. Por kjo na çon te një pyetje më e madhe. Sa të rralla janë kushtet që lejojnë jetën? Ne e dim se hëna është e pazakontë. Shumica e planeteve nuk kanë hëna aq të mëdha në krahasim me madhësinë e tyre. Mërkuri dhe Venusi nuk kanë hëna fare. Marsi ka 2 hëna të vogla. Jupiterin dhe Saturnin kanë 10 hëna, por ato janë planete gjigante të gazit ku jeta siç e njihim nuk mund të ekzistojë. Toka është e veçantë. Ajo ka një hënë që është 1/4 e madhësisë së saj. Kjo është një raport i pazakontë dhe ky raport është arsyeja pse hëna ka ndikim aq të madh. Nëse hëna do të ishte më e vogël, graviteti i saj nuk do të ishte mjaft i fortë për të stabilizuar boshtit e tokës. Batika do të ishte më e dobët, mbrojtja nga asteroidet do të ishte më pak efektive dhe jeta, nëse do të kishte evoluar, do të ishte shumë më e thjeshtë, më e kufizuar. Nëse hëna do të ishte më e madhe, batika do të ishte aq e fortë sa do të shkaktonte përmbutje masive. Oqeanet do të vërshonin në tokë çdo ditë. Bregdeti do të ishte i pabanueshëm. Dhe stabiliteti i boshtit, ndërsa do të ishte edhe më i fortë, do të vinte me kosto të tjera. Hëna jon është pikërisht në madhësinë e duhur, në largësinë e duhur, me masën e duhur. Dhe kjo nuk është rastësi. Kjo është rezultati një zinshiri ngjarjesh që filloi me përplasjen e Theas, vazhdoi me formimin e hënës dhe përfundoi me sistemin që shohim sot. Por sa të zakonshme janë sistemet të tilla? Sa planetet të tjera në univers kanë hëna si e jona? Deri më sot, kemi zbuluar mbi 5.000 planete jashtë sistemit ton diellor. Dhe nga këto, vetëm një numër i vogël duket se kanë kushtet e duhura për jetën. Zona e banueshmërisë, largësia e duhur nga ili, madhësia e duhur, atmosfera e duhur. Por asnjë prej këtyre planeteve nuk është konfirmuar të ketë një hënë si e jona. Kjo nuk do të thotë se ato nuk ekzistojnë. Thjesht do të thotë se ne ende nuk kemi teknologjinë për t'i zbuluar. Por statistikat sugjerojnë se hëna si e jona janë të rralla, shumë të rralla. Dhe nëse kjo është e vërtet, atëherë toka nuk është vetëm e veçantë për shkak të pozicionit të saj në zonën e banueshmërisë. Ajo është e veçantë për shkak të hënës. Dhe kjo na çon te një realizim i frikshëm. Ne jemi këtu jo vetëm sepse toka është në vendin e duhur, por sepse hëna është në vendin e duhur. Ne jemi produkti një sër rastësish aq të pazakonta, saqë probabiliteti i tyre është pothuajse 0, dhe megjithatë, këtu jemi. Çdo frym që merrni, çdo mendim që keni, çdo ndjenjë që përjetoni, të gjitha janë të mundura, sepse 4 miliardë 500 milion vjet më parë, një planet i quajtur Theia goditi tokën me forcën e 1 miliard bombave atomike. Sepse nga kjo katastrofë u krijua hëna. Sepse hëna stabilizoi boshtit ton. Sepse ajo krijoi baticën. Sepse ajo na mbroi nga asteroidet. Sepse të gjitha këto kushte, duke punuar së bashku, krijuan mjedisin e përsosur për jetën. Dhe tani, ndërsa qëndroni këtu, duke dëgjuar këto fjalë, hëna është atje lart, duke vazhduar punën e saj, duke tërhequr oqeanet, duke stabilizuar planetin, duke deflektuar asteroide, duke bërë të mundur çdo moment të ekzistencës suaj. Kjo është fuqia e hënës. Jo vetëm një objekt i bukur në qiellin e natës, por mbrojtësi ynë, krijuesi ynë, arsyeja pse ekzistojmë. Dhe historia vazhdon. Por le të ndalemi për një moment. Le të kthehemi mbrapa në kohë, jo vetëm 4 miliardë 500 milion vjet, por edhe më larg, në fillimin e gjithçkaje. Sepse për të kuptuar sa e pazakontë është hëna jon, duhet të kuptojmë se si formohen hënat në përgjithësi. Dhe përgjigjja është kjo. Ato nuk formohen si hëna jon. Në sistemin ton diellor ekzistojnë mbi 200 hëna. Jupiteri ka 83, Saturni ka 117.
por pothuaj se të gjitha këto hëna kanë një gjë të përbashkët. Ato u kapen nga graviteti i planetit të tyre. Ato ishin asteroide ose kometa që kalunin pranë dhe planeti i tërhoqi në orbit. Kjo është mënyra normale e formimit të hënave. Kapje gravitacionale, e thjesht, e parashikueshme, e zakonshme. Por hëna jon nuk u kap, ajo u krijua. Dhe mënyra e krijimit të saj është aq e dhunshme, aq e pazakont, sa që shkencëtarët e quajnë atë UQUOTE1. Dhe kjo nuk është vetëm një hipotezë. Kjo është teoria më e pranuar në shkencë sot, e mbështetur nga çdo provë që kemi. Imagjinoni tokën 4 miliardë 500 milion vjet më parë. Ajo ishte një planet i ri, ende i ngjethë nga formimi i saj. Sipërfaqja ishte një oqean lave. Atmosfera ishte helmuese, e mbushur me gaze vulkanike. Dhe në këtë botë primitive, diçka e jashtëzakonshme po ndodhte. Një planet tjetër, me madhësinë e Marsit, po afrohej. Emri i tij ishte Theia, nga emri i titaneshës greke që lindi hënën në mitologji. Dhe Theia po vinte me një shpejtësi prej 40.000 km/h. Kur Theia goditi tokën, energjia e liruar ishte sa 1 miliard bomba atomike të shpërtyera në të njëjtën kohë. Temperatura në pikën e përplasjes arriti në 10 milion gradë Celsius. Të dy planetët u shkrirën menjëherë. Shkëmbi u kthye në gaz. Gazi u kthye në plazmë dhe një sasi masive materiali, sa 1/10 e masës së tokës, u hodh në hapësirë me një forcë të pabesueshme. Por ja ku bëhet magjike. Ky material nuk u shpërnda në univers, ai mbeti në orbitë rreth tokës. Graviteti i tokës e mbajti atë, dhe gjatë disa mijëra vjetësh këto copëza filluan të bashkohen. Grimca pas grimce, shkëmb pas shkëmbi. Dhe ngadalë, nga kaosi i përplasjes, u formua një objekt i ri, hëna. Në vitin 2011, një grup shkencëtarësh në Instituti i Teknologjisë së Kalifornisë, të udhëhequr nga profesori Sarah Stewart, krijuan simulime kompjuterike të kësaj përplasje. Ata përdorën superkompjuter që mund të kryenin triliona llogaritje në sekond, dhe ajo që gjetën ishte mahnitëse. Simulimet treguan se hëna u formua brenda vetëm 100 vjetësh pas përplasjes. 100 vjet. Në shkallën kozmike, kjo është një çast, një pulsim. Dhe në këtë çast, fati i jetës në tokë u vendos. Por pse është kjo kaq e rëndësishme? Sepse mënyra se si u formua hëna përcakton çdo gjë tjetër. Nëse hëna do të ishte kapur nga graviteti, si hënat e Jupiterit, ajo do të kishte një përbërje të ndryshme. Do të ishte e bërë nga shkëmbi huaj, nga materiale që vijnë nga pjesë të tjera të sistemit diellor. Por hëna jon është e bërë nga i njëjti material si toka. Analiza e shkëmbimeve të sjellë nga misioni Apollo tregoi se përbërja kimike e hënës është pothuajse identike me atë të mantisë së tokës. Kjo do të thotë se hëna është pjesë e nesh. Ajo është copë e tokës, e ndarë me dhunë dhe e rikthyer si mbrojtëse. Dhe kjo lidhje nuk është vetëm poetike, ajo është funksionale. Sepse hëna është e bërë nga materiali i tokës. Ajo ka densitetin e duhur, masën e duhur, madhësinë e duhur. Nëse ajo do të ishte e bërë nga materiale më të rënda, si hekuri, ajo do të ishte shumë e vogël për masën e saj. Graviteti i saj do të ishte më i fortë, por madhësia më e vogël do të thoshte se ajo nuk do të mund të stabilizonte boshtin ton aq efektivisht. Nëse ajo do të ishte e bërë nga materiale më të lehta, si akulli, ajo do të ishte shumë e madhe, por me gravitet të dobët. Batika do të ishte e papërfillshme. Hëna jon është pikërisht në ekuilibrin e përsosur. Dhe ky ekuilibër nuk është rastësi. Ai është rezultati i përplasjes. Rezultati i faktit se Theia goditi tokën me këndin e duhur, me shpejtësinë e duhur, në kohën e duhur. Tani mendoni për këtë. Nëse Theia do të kishte goditur tokën me një kënd pak më të madh, shumica e materialit do të ishte shpërndar në hapësirë. Hëna nuk do të ishte formuar. Nëse Theia do të kishte goditur me një kënd pak më të vogël, përplasja do të ishte aq e dhunshme sa do të kishte shkatërruar të dy planetet plotësisht. Toka nuk do të ekzistonte. Nëse Theia do të kishte qenë më e madhe, hëna do të ishte shumë e madhe. Nëse do të ishte më e vogël, hëna do të ishte shumë e vogël.
çdo parametër duhet të ishte i përsosur. Dhe probabiliteti që të gjithë këto parametra të jenë të përsosur në të njëjtën kohë është astronomikisht i vogël. 1 në 1 milion, 1 në 1 miliard, ndoshta edhe më pak. Dhe megjithatë, ndodhi. Dhe ne jemi këtu për ta treguar historinë. Por historia nuk përfundon me formimin e hënës, sepse pas përplasjes, hëna nuk ishte në pozicionin ku është sot. Ajo ishte shumë më afër. Dhe kjo afërsi krijoi kushte që sot do të dukeshin si shkencë fantastike. Kur hëna u formua, ajo ishte vetëm 25.000 kilometra larg tokës. Për krahasim, Sot ajo është 388.000 kilometra larg. Kjo do të thotë se në fillim, hëna ishte 15 herë më afër se sa është tani. Dhe kjo afërsi kishte pasoja të jashtëzakonshme. Imagjinoni qiellin e natës 4 miliard vjet më parë. Hëna nuk do të ishte një disk i vogël i bukur. Ajo do të ishte një objekt gjigant që mbulonte 1/4 e qiellit. Do të ishte 15 herë më e madhe se sa e shohim sot. Kur do të ngrihej mbi horizont, do të dukej si një mur shkëmbor që po vinte drejt jush. Dhe ndikimi i saj në tokë do të ishte dramatik. Batika nuk do të ishte disa metra. Ajo do të ishte qindra metra, ndoshta edhe kilometra. Oqeanet do të ngriheshin dhe do të binin me një forcë të pabesueshme. Valë gjigante do të përplaseshin në bregdet çdo 6 orë. Toka vetë do të deformohej nga graviteti i hënës. Shkëmbi do të ngrihej dhe do të binte si ujë, dhe dita do të ishte vetëm 6 orë gjatë, sepse toka rrotullohej shumë më shpejt se sa sot. Kjo botë do të ishte e pabanueshme për jetën siç e njihim, por ajo ishte e përsosur për diçka tjetër, për krijimin e kushteve që do të bënin jetën të mundur më vonë. Batika gjigante lëvizte oqeanet me një forcë të tillë sa përziente çdo molekull uji në planet. Kjo përzierje ishte jetike. Ajo shpërndante mineralet, ajo krijonte rrjedha që çonin lëndë ushqyese nga një vend në tjetrin. Dhe kur jeta filloi, 3 miliardë 8 milion vjet më parë, këto rrjedha ishin një nga faktorët që mundsuan përhapjen e saj. Por hëna nuk mbeti aq afër. Siç e përmendëm më parë, ajo po largohet, dhe kjo largim ka ndodhur që nga fillimi. Çdo vit, hëna largohet 3 cm e 8 mm. Çdo milion vjet, ajo largohet 38 kilometra. Çdo miliard vjet, ajo largohet 38.000 kilometra. Dhe ndërsa hëna largohej, batika dobësohej. Dita bëhej më e gjatë, toka ngadalsohej. Dhe ngadalë gjatë miliarda vjetësh, sistemi tokë-hën arriti në ekuilibrin që shohim sot. Një ekuilibër që është i përsosur për jetën komplekse. Por ja ku bëhet interesante. Ky ekuilibër nuk është i përhershëm. Ai është një moment në kohë. Një dritare e shkurtër në historinë kozmike kur kushtet janë pikërisht të duhura. Para 3 miliard vjetësh, hëna ishte shumë afër, batika ishte shumë e fortë. Jeta komplekse nuk mund të ekzistonte. Pas 2 miliard vjetësh, hëna do të jetë shumë larg, batika do të jetë shumë e dobët, stabiliteti i boshtit do të fillojë të degradohet dhe jeta komplekse do të jetë në rrezik. Ne jetojmë në dritaren, në momentin e përsosur, dhe kjo nuk është rastësi. Kjo është arsyeja pse jemi këtu, sepse nëse do të kishim evoluar 1 miliard vjet më herët, kushtet nuk do të ishin të duhura. Nëse do të evoluonim 1 miliard vjet më vonë, Kushtet do të ishin duke u përkeqësuar. Ne jemi produkti i kohës, produkti i një momenti në historinë e universit kur gjithçka ishte pikërisht siç duhej të ishte. Dhe kjo na çonte një pyetje edhe më e thellë. Sa shpesh ndodh kjo në univers? Le të shikojmë numrat. Në galaksin ton, rrugën e qumështit, ekzistojnë rreth 200 miliard yje. Rreth gjysma e këtyre yjeve kanë planete. Kjo do të thotë se ekzistojnë rreth 100 miliard planete në galaksin ton. Nga këto, shkencëtarët vlerësojnë se rreth 20 miliard janë në zonën e banueshmërisë të yjeve të tyre. Që do të thotë se ata janë në largësinë e duhur nga ili i tyre për të pasur ujë të lëndshëm në sipërfaqe. 20 miliard planete potencialisht të banueshme, vetëm në galaksin ton. Dhe ekzistojnë rreth 2 trilion galaktika në universin e vëzhgueshëm. Bëni llogarit. Numri i planeteve potencialisht të banueshëm në univers
është aq i madh sa që truri njerëzor nuk mund ta përfiturojë. Por sa prej këtyre planeteve kanë një hënë si e jona? Kjo është pyetja që shkencëtarët po përpiqen të përgjigjen, dhe përgjigja deri më tani është kjo: shumë pak, ndoshta asnjë. Ja pse. Për të pasur një hënë si e jona, duhet të ndodhë një përplasje gjigante. Një planet me madhësinë e Marsit duhet të godas planetin tuaj me këndin e duhur, me shpejtësinë e duhur, në kohën e duhur. Dhe kjo përplasje duhet të ndodhë pas që planeti të jetë formuar mjaftueshëm për të mbijetuar, por para se jetë shumë vonë për të krijuar një hënë. Probabiliteti që të gjitha këto kushte të plotësohen është jashtëzakonisht i vogël. Në vitin 2015, një grup shkencëtarësh në Universiteti i Harvardit, të udhëhequr nga profesori Avi Loeb, publikuan një studim që vlerësoi se vetëm 1 në 10.000 planete në zonën e banueshmërisë mund të kenë një hënë të formuar nga një përplasje gjigante. 1 në 10.000. Kjo do të thotë se në galaksin ton mund të ekzistojnë vetëm 2 milion planete me hëna si e jona. Dhe në universin e vëzhgueshëm, rreth 4 trilion. 4 trilion tingëllon shumë. Por në kontekstin e një universi me 2 trilion galaktika, secila me miliarda yje, kjo është jashtëzakonisht e rrallë. Kjo do të thotë se shumica e planeteve, edhe ata në zonën e banueshmërisë, nuk kanë mbrojtjen që ne kemi. Ata nuk kanë stabilitetin që ne kemi. Ata nuk kanë kushtet që ne kemi. Dhe kjo na bën të veçantë. Jo vetëm të rrallë, por të jashtëzakonshëm. Por le të shkojmë edhe më thellë. Sepse të kesh një hënë si e jona nuk është e mjaftueshme. Duhet gjithashtu të kesh kushte të tjera. Duhet të kesh një il të qëndrueshëm. Duhet të kesh një orbit të qëndrueshme. Duhet të kesh një atmosferë. Duhet të kesh ujë. Duhet të kesh elementet kimik të duhur. Dhe të gjitha këto duhet të ekzistojnë në të njëjtën kohë për miliarda vjet. Çdo kusht shtesë zvoglon probabilitetin. Çdo kërkesë e re e bën jetën më të rrallë. Dhe, kur i kombinoni të gjitha këto kushte, arrini në një përfundim të frikshëm. Jeta komplekse, jeta inteligjente, mund të jetë aq e rrallë në univers, sa ne mund të jemi të vetmit. Kjo quhet paradoksi i Fermit. Nëse universi është aq i madh dhe ka aq shumë planete, pse nuk kemi gjetur asnjë shenjë të jetës së tjerë? Pse nuk kemi dëgjuar asnjë sinjal? Pse nuk kemi parë asnjë provë? Një nga përgjigjet e mundshme është kjo: sepse kushtet për jetën komplekse janë aq specifike, aq të rralla, sa ne mund të jemi një nga pak civilizime në universin e vëzhgueshëm, ndoshta të vetmit. Dhe nëse kjo është e vërtet, atëherë përgjegjësia jon është e jashtëzakonshme. Ne nuk jemi vetëm një specie midis miliona. Ne jemi mbajtësit e diçkaje të pazakontë, të vetmit dëshmitar të vetëdijshëm të universit, të vetmit qenie që mund të kuptojnë bukurinë e tij, kompleksitetin e tij, misterinë e tij. Dhe gjithçka fa një përplasjeje që ndodhi 4 miliardë 500 bilion vjet më parë. Fa një planeti të quajtur Theia. Fa një hëne që u formua nga kaosi. Fa një sistemi që është aq i përsosur sa duket pothuajse i dizajnuar. Por a është vërtet i dizajnuar? A ka një qëllim pas gjithë kësaj? Kjo është një pyetje që shkenca nuk mund ta përgjigjet. Shkenca mund të na tregojë si ndodhi, mund të na tregojë probabilitetet, mund të na tregojë mekanizmat, por nuk mund të na tregojë pse. Nuk mund të na tregojë nëse ka një kuptim më të thellë. Disa njerëz shohin në këtë përsosuri një provë të dizajnit inteligjent. Ata thonë se probabilitetet janë aq të vogla sa duhet të ketë një dizajnues, një krijues, një qëllim. Të tjerë shohin vetëm rastësi. Ata thonë se universi është aq i madh dhe ka ekzistuar për aq kohë sa edhe ngjarjet më të pazakonta do të ndodhin diku, dikur. Dhe ne jemi thjesht produkti i një prej këtyre ngjarjeve, por ka edhe një perspektivë tretë, një perspektivë që nuk kërkon as dizajnues as rastësi të pastër. Kjo perspektiv thot se universi krijon kushtet për vetdijen, sepse vetdia është një pronë emergjente e kompleksitetit. Kur materia organizohet në mënyra mjaft komplekse, ajo fillon të vetorganizohet, fillon të krijojë struktura, fillon të përpunojë informacion dhe në fund fillon të mendojë. Nga kjo perspektiv, hëna nuk është një mrekulli.
Ajo është një hap i nevojshëm në një proces më të madh. Një proces që çon nga kaosi i fillimit të universit drejt rendit, drejt kompleksitetit, drejt jetës, drejt vetdijes. Dhe nëse kjo është e vërtet, atëherë ne nuk jemi vetëm produkti i rastësisë. Ne jemi produkti një procesi që është i koduar në vetë natyrën e universit. Një proces që krijon kompleksitet kudo që kushtet e lejojnë. Dhe hëna, me të gjithë rolin e saj mbrojtës, është pjesë e këtij procesi. Por pavarësisht se cilën perspektivë zgjidhni, një gjë është e qartë. Ne jemi këtu, kundër të gjitha probabiliteteve, kundër të gjitha vështirësive, kundër të gjithë kaosit dhe shkatërimit që ka formësuar universin për 14 miliard vjet. Ne jemi këtu, dhe hëna është arsyeja. Çdo natë kur e shikoni hënën në qiell, ju po shikoni mbrojtësin tuaj, krijuesin tuaj, partnerin tuaj kozmik që ka bërë të mundur çdo moment të ekzistencës suaj. Ju po shikoni një objekt që u formua nga dhuna më e madhe që toka ka përjetuar ndonjëherë. Një objekt që ka kthyer atë dhunë në mbrojtje, që ka kthyer kaosit në rend, që ka kthyer shkatërimin në krijim. Dhe kjo është mësimi më i thellë që hëna na jep. Nga shkatërimi mund të vijë krijimi. Nga kaosi mund të vijë rendi. Nga dhuna mund të vijë jeta. 4 miliardë e 500 milion vjet më parë, toka u godit nga një katastrofë që mund ta kishte shkatruar përgjithmonë. Por në vend të shkatrimit, Ajo katastrofe krijoi kushtet për jetën. Krijoi hënën, krijoi stabilitetin, krijoi mbrojtjen, krijoi të ardhmen. Dhe sot, ne jemi trashëgjimtarët e asaj katastrofe. Ne jemi fëmijët e përplasjes. Ne jemi produkti i një momenti kur universi, në të gjithë dhunën dhe kaosit e tij, krijoi diçka të bukur, diçka të rrallë, diçka të pazakont. Ne jemi produkti i hënës, dhe hëna është produkti i nesh. Sepse ne jemi të bërë nga i njëjti material, nga i njëjti shkëmb, nga i njëjta histori. Dhe kjo histori vazhdon, sepse hëna nuk ka mbaruar punën e saj. Ajo vazhdon të na mbrojë, vazhdon të na stabilizojë, vazhdon të krijojë kushtet që bëjnë jetën të mundur. Por për sa kohë? Sa kohë do të vazhdojë hëna të jetë mbrojtësja jonë? Përgjigjja varet nga e ardhmja, varet nga ajo që ne bëjmë, sepse ndërsa hëna po largohet, ndërsa sistemi po ndryshon, ne po ndryshohemi gjithashtu. Ne po evoluojmë, jo vetëm biologjikisht, por teknologjikisht. Dhe teknologjia jon po na jep fuqi që dikur do të dukeshin si magjike. Sot, ne mund të dërgojmë raketa në hapësirë, mund të ulemi në hënë, mund të eksplorojmë planetet të tjera. Dhe në të ardhmen, ndoshta do të mundemi të bëjmë edhe më shumë. Ndoshta do të mundemi të ndryshojmë orbitën e hënës, të kontrollojmë baticën, të mbrohemi nga asteroidet me teknologjinë tonë. Ndoshta, në një të ardhme të largët, ne nuk do të kemi nevojë për hënën për të na mbrojtur, sepse ne do të kemi mësuar të mbrohemi vetë. Do të kemi mësuar të stabilizojmë planetin tonë. Do të kemi mësuar të krijojmë kushtet për jetën pavarësisht nga natyra. Por deri atëherë, ne jemi të varur nga hëna. Jemi të varur nga mbrojtja e saj. Jemi të varur nga stabiliteti që ajo krijon. Dhe kjo varësi na mëson diçka të rëndësishme. Ne nuk jemi të pavarur. Ne nuk jemi të vetmuar. Ne jemi pjesë e një sistemi, pjesë e një ekuilibri delikat që ka nevojë për çdo pjesë për të funksionuar. Toka ka nevojë për hënën, hëna ka nevojë për tokën, dhe ne kemi nevojë për të dyja. Kjo është realiteti i ekzistencës sonë. Ne jemi të lidhur me planetin ton, me hënën ton, me sistemin ton diellor, me galaksin ton, me universin. Dhe çdo lidhje ka rëndësi. Çdo pjesë e sistemit ka një rol. Çdo element kontribuon në tërësinë. Hëna na mëson këtë. Ajo na tregon se edhe objektet që duken të largëta, të shkëputura, janë në të vërtetë thelbësore për ekzistencën tonë. Ajo na tregon se universi nuk është një koleksion objektesh të rastësishme, por një sistem i ndërlidhur ku gjithçka ndikon në gjithçka tjetër. Dhe nëse e kuptojmë këtë, nëse e pranojmë këtë ndërlidhje,
atëherë ne fillojmë të shohim botën në një mënyrë të re. Jo si një vend ku ne jemi qendra, por si një vend ku ne jemi pjesë. Pjesë e një historie më të madhe. Pjesë e një procesi më të madh. Pjesë e një universi që krijon, shkatëron dhe krijon përsëri. Dhe në këtë proces, hëna është më shumë se një satelit. Ajo është një simbol, një kujtesë, një dëshmi e faktit se nga kaosi më i madh mund të vijë rendi më i bukur. Se nga shkatërimi më i dhunshëm mund të vijë krijimi më i mrekullueshëm. Se nga rastësia më e pazakont mund të vijë jeta më e çmuar. Ne jemi këtu për shkak të hënës. Dhe hëna është këtu për shkak të një përplasje që ndodhi 4 miliard e 500 milion vjet më parë. Kjo është historia jonë. Kjo është origjina jonë. Kjo është arsyeja pse ekzistojmë. Dhe çdo natë, kur shikoni lart në qiell, kur shikoni atë disk të bardhë që shkëlqen në errësirë, mbani mend. Ju po shikoni më shumë se një hënë. Ju po shikoni mbrojtësin tuaj, krijuesin tuaj, partnerin tuaj kozmik që ka bërë të mundur çdo frym që merrni, çdo mendim që keni, çdo moment që jetoni. Ju po shikoni arsyen pse jeni këtu, dhe historia vazhdon. Por le të ndalemi në një eksperiment mendor. Imagjinoni se keni një makinë kohore, dhe kjo makinë mund t'ju çojë në çdo moment të historisë së tokës. Ku do të shkoni? Shumica do të zgjidhte momentin kur dinosaurët sunduan, ose kur njeriu i parë ndezi zjarin e parë. Por unë do t'ju propozoja diçka tjetër. Shkoni 3 miliarde 400 milion vjet më parë në një breg oqeani, në një zonë ku uji vjen dhe shkon çdo 6 orë. Dhe prisni, sepse ajo që do të shihni atje do të ndryshoj përgjithmonë mënyrën se si e kuptoni jetën. Në atë breg, në atë moment, diçka e jashtëzakonshme po ndodhte. Për herë të parë në historinë e planetit, organizmat e gjallë po dilnin nga uji. Jo plotësisht, jo përgjithmonë, por për disa orë. Kur batica tërhiqte uji mbrapa, ata mbeteshin në tokë, të ekspozuar, të cenueshëm. Dhe shumica vdisnin, por disa mbijetonin. Dhe ata që mbijetonin kishin diçka të veçantë. Kishin zhvilluar një aftësi të re, aftësinë për të mbajtur ujin brenda trupit të tyre, për të marrë oksigjen nga ajri, për të rezistuar rrezatimit të diellit. Kjo ishte laboratori më i madh evolucioni që ka ekzistuar ndonjëherë, dhe inxhinieri i tij ishte hëna. Shkencëtarët e quajnë këtë për origjinën e jetës toksore, dhe provat janë mahnitëse. Në vitin 2018, një grup biologësh nga Universiteti i Cambridge-it, të udhëhequr nga profesori Malcolm Gordon, analizuan ADN në qindra specieve që jetojnë në zonën ndërbaticale, dhe ata zbuluan diçka të habitshme. Të gjitha këto specie, nga alga deri te gaforia, nga moluskët deri te peshqit e vegjël, ndajnë një grup gjenetik të përbashkët, një grup që u shfaq pikërisht 3 miliarde 400 milion vjet më parë. Pikërisht kur batica arriti në forcën e duhur për të krijuar zona ndërbaticale të qëndrueshme. Por ja ku bëhet edhe më interesante. Ky grup gjenetik përmban instruksione për protein që mbrojnë qelizat nga tharja, protein që lejojnë qelizat të funksionojnë edhe kur nuk janë në ujë, protein që janë thelbësore për jetën toksore. Dhe këto protein nuk ekzistojnë në organizma që jetojnë vetëm në ujë të thellë. Ato janë një përshtatje specifike për jetën në zonën ndërbaticale. Kjo do të thotë se çdo kafshë toksore që ekziston sot, duke përfshirë ju, mbart në ADN-n e saj kujtimin e asaj zone. Kujtimin e momentit kur paraardhësit tanë të largët u detyruan të zgjedhin, të vdisnin në tokë ose të përshtateshin. Dhe ata u përshtaten, fal presionit që hëna krijoi përmes baticës. Tani imagjinoni një botë pa baticë, një botë ku oqeanet janë të qeta, të pandryshueshme. Nuk ka zona ndërbatikale. Nuk ka presion për të dalë nga uji. Jeta do të mbetej në oqeane përgjithmonë. Ndoshta do të evolonte në forma komplekse. Ndoshta do të kishte peshq inteligjent, oktapoda që ndërtojnë qytete në ujore. Por nuk do të kishte kafshë toksore. Nuk do të kishte pemë. Nuk do të kishte zog.
nuk do të kishte gjitar, nuk do të kishte njerëz. Toka do të ishte një planet ujor, e bukur ndoshta, por e ndryshme, thellësisht e ndryshme. Dhe kjo nuk është vetëm spekulim. Ne e shohim këtë në planetet e tjerë. Marsi, siç e përmendëm, nuk ka një hënë të madhe. Dhe edhe kur kishte ujë, ai uji ishte i qetë. Nuk kishte batiq të fortë. Nuk kishte zona ndërbatikale. Dhe nuk ka asnjë provë që jeta, nëse ekzistojë ndonjëherë në Mars, ka dalë nga uji. Europa, një nga hënat e Jupiterit, ka një oqean të lëngshëm nën sipërfaqen e saj të ngrirë. Ky oqean mund të ketë jetë, por pa batiq, pa zona ndërbatikale, ajo jetë do të mbetet në akull përgjithmonë. Nuk do të ketë asnjë arsye për të dalë, asnjë presion për të evoluar në forma toksore. Batika nuk është vetëm një fenomen fizik, ajo është një forcë evolucionare, një mekanizëm që krijon diversitet, që krijon kompleksitet, që shtyn jetën të eksplorojë territore të reja. Por batika bën edhe diçka tjetër, diçka që shumica e njerëzve nuk e din. Ajo krijon energji. Çdo herë që uji lëviz, ai krijon fërkim, dhe fërkimi krijon nxehtësi. Kur miliarda ton ujë lëvizen 2 herë në ditë, sasia e nxehtësisë së krijuar është e jashtëzakonshme. Shkencëtarët vlerësojnë se batika krijon rreth 3 teravat fuci, 3 trilion watt. Kjo është sa 150 centrale bërthamore që punojnë në të njëjtën kohë. Dhe kjo energji nuk zhduket. Ajo shkon në oqeane, ngroh ujin, krijon rrjedha, lëviz lëndu shkryese. Dhe kjo lëvizje është jetike për ekosisteme të tëra. Në vitin 2021, një grup oceanografësh nga Instituti Scripps i Oceanografisë zbuluan diçka mahnitse. Ata gjetën se në zona ku batika është më e fortë, si gjiri i fundit, biodiversiteti është 30% më i lartë se në zona ku batika është e dobët. 30% më shumë specie, 30% më shumë jetë. Dhe arsyeja është e thjeshtë. Batika sjell lëndu shqyese nga thellësia e oqeanit në sipërfaqe. Krijon rrjedha që transportojnë plankton, minerale, oksigjen. Krijon kushtet për një zinxhir ushqimor të pasur. Pa baticën, oqeanet do të ishin më të varfër, më pak të larmishëm, më pak produktiv. Dhe kjo do të ndikonte në të gjithë planetin. Sepse oqeanet nuk janë vetëm shtëpia e peshqve. Ato janë mushkrit e tokës. Ato prodojnë 50% të oksigjenit që ne thithim. Ato thithin 25% të dioksidit të karbonit që ne emetojmë. Ato rregullojnë klimën. Ato bëjnë planetin të banueshëm. Dhe batica, e krijuar nga hëna, është një nga forcat që mbajnë oqeanet të gjallë. Por le të shkojmë edhe më thellë. Le të flasim për diçka që rrallë diskutohet. Roli i hënës në krijimin e fushës magnetike të tokës. Toka ka një fushë magnetike. Ju nuk e shihni, nuk e ndjeni, por ajo është atje, duke ju mbrojtur çdo sekond të jetës suaj. Kjo fushë deflekton rrezatimin kozmik, deflekton erën diellore, deflekton grincat e ngarkuara që përndryshe do të shkatërronin atmosferën tonë. Pa këtë fushë, toka do të ishte si Marsi, një shkretëtir e vdekur me një atmosferë të hollë që u gërrien nga dielli. Por si krijohet kjo fushë? Përgjigjja qëndron në bërthamën e tokës. Në qendër të planetit ton, 3000 kilometra nën këmbët tona, ekziston një oqean hekuri të lëngshëm. Ky oqean rrotullohet dhe rrotullimi krijon rrjedha. Dhe rrjedhat e hekurit të lëngshëm, duke lëvizur përmes fushave magnetike ekzistuese, krijojnë fusha të reja. Ky quhet efekti dinamo. Dhe është arsyeja pse toka ka një fushë magnetike. Por ja ku hyn hëna. Graviteti i hënës nuk tërheq vetëm oqeanet, ai tërheq gjithçka, duke përfshirë bërthamën e lëngshme të tokës. Çdo 6 orë, bërthama deformohet pak, lëviz pak, dhe kjo lëvizje krijon rrjedha shtesë, rrjedha që forcojnë efektin dinamo, rrjedha që mbajnë fushën magnetike të fortë. Në vitin 2013, një grup gjeofizikantësh nga Universiteti i Tokios, të udhëhequr nga profesori Kei Hirose, krijuan simulime kompjuterike të bërthamës së tokës. Dhe ata zbuluan se pa ndikimin e hënës, fusha magnetike e tokës do të ishte 20% më e dobët,
20%. Kjo t'ingëllon si një ndryshim i vogël, por pasojat do të ishin dramatike. Një fush më e dobët do të thoshte më shumë rrezatim kozmik që arrin në sipërfaqe, më shumë mutacione në ADN, më shumë kancer, më pak mbrojtje për jetën. Dhe gjatë miliarda vjetësh, kjo do të ngadalsonte evolucionin. Do ta bënte jetën më të vështirë. Do të zvogëlonte shanset që jeta komplekse të zhvillohej. Hëna edhe njëherë është mbrojtësja. Jo vetëm përmes baticës, jo vetëm përmes stabilizimit të boshtit, por edhe përmes forcimit të fushës magnetike që na mbron nga hapësira. Dhe kjo na çonte një realizim i frikshëm. Çdo sistem në tokë është i ndërlidhur me hënën. Oqeanet, klima, fusha magnetike, jeta vetë. Gjithçka varet nga ajo. Gjithçka funksionon sepse ajo është atje. Por çfarë do të ndodhte nëse hëna do të zhdukte? Jo gradualisht siç po largohet tani, por papritur. Imagjinoni se nesër, për ndonjë arsye, hëna nuk është më atje. Çfarë do të ndodhte? Në fillim asgjë dramatike. Nata do të ishte më e errët. Batika do të ndalonte, por jeta do të vazhdonte. Për një kohë. Brenda një jave, oqeanet do të fillonin të ndryshonin. Pa baticën që i përzien, rrjedhat do të dobësoheshin. Lëndët ushqyese do të fillonin të grumbulloheshin në thellësi. Planktonit në sipërfaqe do t'i mungonte ushqimi. Dhe planktonit është baza e zinxhirit ushqimor oqeanik. Kur planktonit vdes, peshqit e vegjël vdesin. Kur peshqit e vegjël vdesin, peshqit e mëdhenj vdesin. Dhe kur peshqit vdesin, oqeanet fillojnë të vdesin. Brenda një viti, prodhimi i oksigjenit në oqeanet do të binte me 10%. Kjo nuk do të ishte mjaft për të na mbytur, por do të ishte e dukshme. Ajri do të bëhej pak më i hollë. Njerëzit me probleme frymarrjeje do të vuanin. Brenda 10 vjetësh, boshti i tokës do të fillonte të lëkundej. Ndryshimet do të ishin të vogla në fillim. 1 grad këtu, 1 grad atje. Por çdo ndryshim do të ndikonte në klim. Stinat do të bëheshin më të paparashikueshme, dimrat më të ashpër në disa vende, verrat më të ngjehta në të tjera. Brenda 100 vjetësh, boshti mund të ndryshonte me 10 grad dhe kjo do të ishte katastrofike. Zona që tani janë të banueshme do të bëheshin shkretira. Zona që tani janë shkretira do të bëheshin të banueshme, por tranzicioni do të ishte kaotik. Qytetet të tëra do të braktiseshin, kulturat të tëra do të shkatërroheshin, dhe njerëzimi do të detyrohej të migronte, të luftonte, të mbijetonte. Brenda 1 milion vjetësh, boshti mund të ndryshonte me 50 grad. Toka do të ishte e panjohshme. Poli i veriut mund të drejtohej drejt diellit për 10 mijëra vjet, duke shkrirë të gjitha kullin, duke ngritur nivelin e detit me 70 metra. Pastaj, kur boshti lëkunte përsëri, poli do të zhytej në errësirë, duke ngrirë gjithçka, duke krijuar një epoka kullnajash që do të zgjaste për mijëra vjet. Dhe brenda 10 milion vjetësh, toka do të ishte një planet i vdekur, jo sepse do të kishte humbur ujin, jo sepse do të kishte humbur atmosferën, por sepse do të kishte humbur stabilitetin. Dhe pa stabilitet, jeta komplekse nuk mund të mbijetojë. Kjo është fuqia e hënës. Jo vetëm që ajo krijon kushtet për jetën. Ajo i mban ato kushte. Ajo është ankori që na mban të sigurt në një univers kaotik. Por le të kthehemi te e tashmja, sepse ka diçka që po ndodh tani në këtë moment që shumica e njerëzve nuk e din. Hëna po na mëson diçka të re, diçka që mund të ndryshojë të ardhmen tonë. Në vitin 2024, NASA lancoi një mision të quajtur Artemis 3. Qëllimi ishte të vendoste njerëz në hënë për herë të parë që nga viti 1972. Por ky mision nuk ishte vetëm për të eksploruar, ishte për të mësuar, për të kuptuar se si mund të jetojmë në hënë, për të testuar teknologji që një ditë mund të na lejojnë të jetojmë në planete të tjerë. Dhe ja pse kjo është e rëndësishme. Nëse ne mësojmë të jetojmë në hënë, ne mësojmë të jetojmë kudo. Hëna është një mjedis ekstrem, nuk ka atmosferë. Temperatura luhatet nga plus 120 grad në ditë në minus 170 grad në natë. Rrezatimi kozmik është i fortë. Pluhuri është toksik. Dhe megjithatë ne po mësojmë të mbijetojmë atje.
Në vitin 2025, shkencëtarët zbuluan se në kraterat të thellë në polin jugor të Hënës ekziston ujë i ngrirë, miliarda ton ujë. Dhe ky ujë mund të përdoret për të prodhuar oksigjen, për të prodhuar karburant, për të mbështetur jetën. Kjo zbulim ndryshoi gjithçka, sepse nëse Hëna ka ujë, atëherë ajo mund të bëhet një bazë, një stacion ndërmjet tokës dhe pjesës tjetër të sistemit diellor. Një vend ku ne mund të ndërtojmë teleskop, laborator, madje edhe qytete. Dhe kjo nuk është shkencë fantastike. Kjo po ndodh. Në këtë moment, kompani private si SpaceX, Blue Origin dhe të tjera po zhvillojnë teknologji për të ndërtuar baza në Hënë. Brenda 20 vjetësh mund të ketë njerëz që jetojnë atje përgjithmonë. Brenda 50 vjetësh mund të ketë një koloni me mijëra banor. Dhe kjo do të jetë një moment historik. Sepse për herë të parë në historinë e jetës, në tokë, një specie do të jetojë në 2 bota. Do të jetë qytetare e 2 planeteve. Do të ketë zgjeruar horizontin e saj përtej shtëpisë së saj. Por ka diçka edhe më të thellë këtu. Diçka që lidhet me vetë natyrën e jetës. Jeta në thelb është një proces i zgjerimit. Ajo fillon e thjesht dhe bëhet komplekse. Fillon e kufizuar dhe bëhet e larmishme. Fillon në një vend dhe përhapet kudo. Kjo është ajo që jeta bën. Kjo është qëllimi i saj, nëse mund të flasim për qëllim. Dhe Hëna, që ka qenë mbrojtësja jonë për miliarda vjet, tani po bëhet destinacioni ynë. Vendi ku ne po mësojmë të jetojmë përtej tokës. Vendi që po na mëson se si të bëhemi një specie ndërplanetare. Kjo është ironia e bukur e historisë. Objekti që na krijoi, tani po na ndihmon të largohemi. Objekti që na mbroi, tani po na mëson të mbrohemi vetë. Objekti që bëri të mundur jetën në tokë, tani po bën të mundur jetën përtej tokës. Dhe kjo na çon te një pyetje filozofike. Çfarë është qëllimi i Hënës? Nëse e shikoni nga perspektiva e fizikës, Hëna nuk ka qëllim. Ajo është thjesht një objekt që rrotullohet rreth tokës sipas ligjeve të gravitetit. Nuk ka vetëdije, nuk ka qëllim, nuk ka dëshirë. Por nëse e shikoni nga perspektiva e jetës, Hëna ka një qëllim të qartë. Ajo krijon kushtet për jetën, ajo mbron jetën, ajo mundëson evolucionin e jetës, dhe tani ajo po na ndihmon të zgjerojmë jetën përtej planetit ton. A është kjo rastësi? A është kjo thjesht një pasojë e ligjeve të fizikës? Apo ka diçka më të thellë? Unë nuk mund t'ju jap një përgjigje, askush nuk mund. Por mund t'ju jap një perspektivë. Universi, në të gjithë madhështinë e tij, duket se ka një prirje, një drejtim. Nga kaosi drejt rendit, nga thjeshtësia drejt kompleksitetit, nga materia e vdekur drejt jetës, nga jeta e thjesht drejt jetës komplekse, nga jeta komplekse drejt vetëdijes, dhe nga vetëdia drejt... Çfarë? Drejt diçkaje që ne ende nuk e kuptojmë plotësisht. Dhe Hëna është pjesë e kësaj prirjeje. Ajo u krijua nga kaosi, nga një përplasje që mund ta kishte shkatëruar tokën, por në vend të shkatërimit, ajo krijoi kushtet për rendin, për stabilitetin, për jetën, për ne. Dhe tani, ne po përdorim atë stabilitet për të krijuar diçka të re, për të zgjeruar horizontin ton, për të bërë hapin tjetër në evolucionin ton. Kjo është historia e Hënës, dhe kjo është historia jonë. Sepse ne jemi të lidhur, ne jemi pjesë e të njëjtit procesi, pjesë e të njëjtit udhtimi, dhe udhtimi vazhdon. Por tani le të ndalemi, sepse e di çfarë po mendoni. E di sepse unë vete kam menduar. E di sepse çdo person që dëgjon këtë histori, në një moment mendon të njëjtën gjë. Kjo tingëllon shumë e përsosur, shumë e koordinuar, shumë si dizajn. Dhe ja ku duhet të jemi plotësisht të sinqertë. Sepse kjo histori e Hënës që krijon jetën, që mbron planetin, që bën të mundur çdo gjë, mund të tingëlloj si pseudoshkencë. Mund të tingëlloj si ato dokumentar që përpiqen t'ju bindin se piramidat e Egjiptit u ndërtuan nga jashtë toksor, ose se ka një plan kozmik të fshehur. Por ja diferenca. Çdo fakt që ju kam treguar është i verifikueshëm. Çdo studim që kam përmendur ekziston. Çdo numër që kam dhënë mund të kontrollohet.
Kjo nuk është pseudoshkencë. Kjo është shkencë e pastër, e vështirë, e provuar nga mijëra eksperimente dhe vëzhgjime. Por shkenca na tregon diçka që është aq e çuditshme sa duket e pabesueshme. Dhe kjo është tensioni që shkencëtarët jetojnë me të çdo ditë. Realiteti është më i çuditshëm se çdo fantazi. Universi është më i pazakontë se çdo mit. Dhe hëna, ky objekt që shohim çdo natë, është në qendër të këtij paradoksi. Le të shohim numrat një herë të fundit, por këtë herë le t'i shohim me sytë e një skeptiku. Probabiliteti që një planet me madhësinë e Marsit të godas tokën me këndin e duhur, 1 në 1 milion. Probabiliteti që kjo përplasje të ndodhë në kohën e duhur pas që toka të jetë formuar por para se të jetë shumë vonë, 1 në 10.000. Probabiliteti që materiali i hedhur të mbetet në orbit dhe të formojë një hën, 1 në 100. Probabiliteti që kjo hën të ketë madhësinë e duhur për të stabilizuar boshtit, 1 në 50. Probabiliteti që planeti të jetë në zonën e banueshmërisë, 1 në 100. Shumëzoni të gjitha këto probabilitete, 1 në 1 milion, herë 1 në 10.000, herë 1 në 100, herë 1 në 50, herë 1 në 100. Rezultati është 1 në 50 trilion. 1 në 50 trilion. Dhe megjithatë, ndodhi. Këtu, në këtë planet, në këtë sistem diellor, në këtë galaksi. A është kjo provë dizajnit? Jo, sepse universi është aq i madh sa edhe ngjarjet me probabilitet 1 në 50 trilion do të ndodhin diku. Dhe ne jemi në atë diku. Ne jemi produkti i asaj rastësie të pazakontë. Por ja ku bëhet interesante. Edhe nëse e pranojmë se kjo është rastësi e pastër, edhe nëse e pranojmë se nuk ka asnjë dizajn, asnjë qëllim, asnjë kuptim më të lartë, kjo nuk e bën historinë më pak të mrekullueshme. Në fakt, e bën edhe më të mrekullueshme. Sepse do të thotë se ne jemi këtu, jo sepse dikush na krijoi, por sepse universi, në të gjithë kaosit dhe rastësinë e tij, krijoi kushtet e duhura. Do të thotë se çdo frymë që merrni, çdo mendim që keni, çdo ndjenjë që përjetoni, është rezultati një zinxhiri ngjarjesh aq të pazakonta sa probabiliteti i tyre është pothuajse 0. Dhe megjithatë, këtu jeni. Kjo është fuqia e perspektivës shkencore. Ajo nuk na jep përralla të këndshme, ajo na jep të vërtetën, dhe e vërteta është kjo. Ne jemi një mrekulli, jo sepse jemi të dizajnuar, por sepse jemi të pazakontë, sepse jemi produkti i një universi që krijon kompleksitet nga kaosi, që krijon rend nga rastësia, që krijon jetë në materia e vdekur. Dhe hena është dëshmia më e qartë e kësaj mrekullie. Por le të shkojmë edhe më thellë, sepse ka diçka që shkenca ende nuk e kupton plotësisht. Diçka që qëndron në kufirin e njohurive tona. Pse universi krijon kompleksitet? Kjo është një nga pyetjet më të mëdha në shkencë sot. Ligjet e fizikës, siç i njohim, nuk kërkojnë kompleksitet. Në fakt, ligji i dytë i termodinamikës thotë se universi duhet të shkojë drejt kaosit, jo drejt rendit. Entropia duhet të rritet, jo të zvogëllohet. Dhe megjithatë këtu jemi. Qenie komplekse, të bëra nga triliona qeliza, secila prej të cilave është një makinë molekulare e një kompleksiteti të pabesueshëm. Si është e mundur kjo? Përgjigjja e shkurtër është, ne nuk e dim. Përgjigjja e gjatë është, ne po fillojmë ta kuptojmë. Në vitet e fundit, shkencëtarët kanë zbuluar se kompleksiteti shfaqet spontanisht në sisteme që janë larg ekuilibrit. Kur një sistem merr energji nga jashtë, kur ka rrjedhje të vazhdueshme energjie, ai fillon të vetorganizohet, fillon të krijojë struktura, fillon të krijojë rend nga kaosi. Toka është një sistem i tillë. Ajo merr energji nga dielli, ajo ka rrjedhje të vazhdueshme energjie, dhe kjo energji, duke kaluar përmes planetit, krijon struktura, krijon okeane, krijon atmosferë, krijon jetë. Por ja ku hyn hëna. Hëna rrit rrjedhjen e energjisë. Batika krijon 3 teravat fuci. Kjo energji shkon në okeane, krijon rrjedha, lëviz lëndu shqyese, krijon kushte për kompleksitet. Pa hënën, rrjedhja e energjisë do të ishte më e vogël, kompleksiteti do të ishte më i vogël, jeta do të ishte më e thjeshtë.
Hëna, në një kuptim të thellë, është një amplifikues kompleksiteti. Ajo merr energjinë që toka merr nga dielli dhe e zhderon në struktura më komplekse, në okeane më dinamike, në klimë më të qëndrueshme, në kushte më të mira për jetën. Dhe kjo na çon te një realizim i frikshëm. Kompleksiteti nuk është i rastësishëm. Ai është i pashmangshëm. Kur kushtet janë të duhura, kur ka rrjedhje energjie, kur ka stabilitet, kompleksiteti shfaqet, gjithmonë. Patjetër, kjo do të thotë se jeta nuk është një aksident. Ajo është një pasojë natyrshme e ligjeve të fizikës. Dhe nëse kjo është e vërtet, atëherë jeta duhet të ekzistojë kudo në univers ku kushtet janë të duhura. Por ja problemi. Kushtet e duhura janë të rralla, shumë të rralla. Dhe hëna është një nga kushtet. Kjo do të thotë se edhe nëse jeta është e pashmangshme kur kushtet janë të duhura, ato kushte janë aq të rralla sa jeta komplekse mund të jetë jashtëzakonisht e rrallë në univers. Ne mund të jemi të vetmit, jo sepse jeta është e pamundur gjetka, por sepse kushtet që e bëjnë atë të mundur janë aq specifike sa rrallë plotësohen. Dhe kjo na jep një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Nëse ne jemi të vetmit, ose një nga shumë pak civilizime në universin e vëzhgueshëm, atëherë ne jemi mbajtësit e diçkaje të pazakont. Ne jemi dëshmitarët e vetëdijshëm të universit, të vetmit qenie që mund të kuptojnë bukurinë e tij, kompleksitetin e tij, misterin e tij. Dhe gjithçka fal hënës. Por le të flasim për diçka që shkenca nuk mund ta prek. Diçka që qëndron përtej fakteve dhe numrave. Kuptimi. Çfarë do të thotë të dish se ekzistenca jote varet nga një objekt që u formua nga një përplasje katastrofike 4 miliardë 500 milion vjet më parë? Çfarë do të thotë të dish se çdo frymë që merr është e mundur sepse ajo përplasje ndodhi me këndin e duhur, me shpejtësinë e duhur, në kohën e duhur? Për disa njerëz, kjo njohuri krijon një ndjenjë humbjeje. Nëse jemi vetëm produkti i rastësisë, nëse nuk ka asnjë qëllim më të lartë, atëherë çfarë kuptimi ka jeta? Pse duhet të vazhdojmë? Por për të tjerë, kjo njohuri krijon një ndjenjë habi. Nëse jemi produkti i një zinxhiri ngjarjesh aq të pazakonta, nëse jemi një nga pak vende në univers ku jeta komplekse ekziston, atëherë çdo moment i ekzistencës son është i çmuar. Çdo frymë është një mrekulli, çdo mendim është një dhuratë. Unë nuk mund t'ju them se cila perspektivë është e saktë. Kjo është një zgjedhje që çdo person duhet ta bëjë vetë. Por mund t'ju them këtë. Pavarësisht se cilën perspektivë zgjidhni, faktet mbeten të njëjta. Hëna ekziston, ajo na mbron, ajo bën të mundur jetën, dhe ne jemi këtu për ta treguar historinë. Dhe kjo histori nuk përfundon me ne, sepse ne jemi vetëm një kapitull në një libër shumë më të madh. Imagjinoni të ardhmen, jo 100 vjet nga tani, por 1 milion vjet, 2 milion, 10 milion. Çfarë do të jetë njerëzimi atëherë? Nëse mbijetojmë, nëse nuk shkatërrohemi nga luftrat, nga ndryshimet klimatike, nga asteroidet, nga të gjitha rreziqet që na kërcënojnë, atëherë ne do të evoluojmë. Jo vetëm biologjikisht, por teknologjikisht, kulturalisht, filozofikisht. Ndoshta, në 1 milion vjet, ne do të kemi kolonizuar sistemin diellor. Do të jetojmë në Hënë, në Mars, në hënat e Jupiterit dhe Saturnit. Do të kemi ndërtuar qytete në hapësirë, stacione orbitale që strehojnë miliona njerëz. Ndoshta, në 10 milion vjet, ne do të kemi arritur yjet e tjerë. Do të kemi gjetur planetet të tjera në zona të banueshme. Do të kemi mbjell jetën në bota që tani janë të vdekura. Ndoshta, në 100 milion vjet, ne do të kemi transformuar galaksin. Do të kemi krijuar një rrjet civilizimesh që shtrihet në mijëra vjet drite. Do të kemi bërë të mundur atë që sot duket e pamundur. Ose ndoshta, ne do të jemi zhdukur. Ndoshta, si dinosaurët, ne do të jemi vetëm një kapitull në historinë e jetës në tokë. Një specie që lulëzoi për një moment dhe pastaj u zhduk, duke lënë pas vetëm fosile dhe kujtesa. Ne nuk e dim. Askush nuk e di. Por një gjë është e sigurt. Çfarëdo që të ndodh, hëna do të jetë atje, duke vazhduar punën e saj, duke vazhduar të mbrojë tokën, duke vazhduar të krijojë kushtet për jetën, edhe nëse ajo jetë nuk është më njerëzore. Sepse hëna nuk është e jona. Ne jemi të saj. Ne jemi produkti i saj.
Dhe edhe nëse ne zhdukem, ajo do të vazhdoj. Do të zhotullohet rreth tokës për miliarda vjet të tjera. Do të krijoj baticë, do të stabilizoj boshtit, do të deflektoj asteroide, do të bëj të mundur jetën çfarëdo forme që ajo të marrë. Kjo është trashëgimia e hënës. Jo vetëm që ajo na krijoi, ajo do të krijojë gjithçka që vjen pas nesh. Dhe kjo na çon te pyetja përfundimtare. Çfarë duhet të bëjmë me këtë njohuri? Nëse e dim se jeta është e rrallë, se kushtet që e bëjnë atë të mundur janë të pazakonta, se ne jemi produkti i një zinshiri ngjarjesh aq të pazakonta sa probabiliteti i tyre është pothuajse zero, atëherë çfarë përgjegjësie kemi? Përgjigjja ime është kjo. Ne kemi përgjegjësinë të mbrohemi, të mbrojmë planetin ton, të mbrojmë jetën. Të mbrojmë kompleksitetin që universi ka krijuar gjatë miliarda vjetësh. Sepse nëse ne jemi të vetmit ose një nga shumë pak, atëherë shkatërrimi ynë nuk do të ishte vetëm një tragjedi për ne. Do të ishte një tragjedi për universin. Do të ishte humbja e diçkaje të pazakontë. E diçkaje që mund të mos përsëritet kurrë. Por kjo nuk do të thotë se duhet të jetojmë në frikë. Kjo do të thotë se duhet të jetojmë me vetdije, me mirënjohje, me respekt për kompleksitetin që na rrethon. Çdo herë që shikoni hënën, mbani mend. Ju po shikoni mbrojtësinë tuaj, krijuesin tuaj, partnerin tuaj kozmik që ka bërë të mundur çdo moment të ekzistencës suaj. Çdo herë që merrni frymë, mbani mend, ajo frymë është e mundur sepse hëna stabilizoi boshtit e tokës, sepse ajo krijoi baticën, sepse ajo na mbroi nga asteroidet. Çdo herë që mendoni, mbani mend, ajo mendim është produkti i një zinshiri ngjarjesh që filloi me një përplasje 4 miliardë 500 milion vjet më parë, që vazhdoi me formimin e hënës, që përfundoi me ju. Ju jeni mrekullia. Ju jeni produkti i një universi që krijon kompleksitet nga kaosi, që krijon rend nga rastësia, që krijon jetë nga materia e vdekur. Dhe hëna është dëshmia më e qartë e kësaj mrekullie. Por historia nuk përfundon këtu, sepse çdo përfundim është një fillim i ri. Çdo përgjigje krijon pyetje të reja. Çdo zbulim na çon më thellë në mister. Ne e dim se hëna na mbron, por nuk e dim nëse ka hëna të tjera, në sisteme të tjera, që mbrojnë planetet të tjerë, që krijojnë kushte për jetë të tjerë, që bëjnë të mundur civilizime të tjera. Ne e dim se jeta është e rrallë, por nuk e dim sa e rrallë. Nuk e dim nëse jemi të vetmit ose një nga miliona. Ne e dim se universi krijon kompleksitet, por nuk e dim pse. Nuk e dim nëse ka një qëllim më të lartë, ose nëse gjithçka është vetëm pasojë e ligjeve të fizikës. Këto janë pyetjet që na presin. Këto janë misteret që duhet t'i zgjidhim. Këto janë horizontet që duhet t'i eksplorojmë. Dhe ndërsa i eksplorojmë, hëna do të jetë atje, duke na kujtuar se nga vjen, duke na treguar se ku mund të shkojmë, duke na mbrojtur ndërsa bëjmë hapin tjetër në udhëtimin ton. Sepse ne jemi udhëtar, jemi eksplorues, jemi kërkues të së vërtetës. Dhe hëna që na krijoi, tani po na tërret të shkojmë përtej, të shkojmë më larg, të shkojmë drejt yjeve. Kjo është trashëgimia jon. Kjo është fati ynë. Kjo është historia që po shkruajmë. Një ditë në një kohë, një zbulim në një kohë, një hap në një kohë. Dhe gjithçka filloi me një përplasje, me një moment kaosi, me një ngjarje që mund ta kishte shkatëruar gjithçka, por në vend të kësaj krijoi gjithçka. Kjo është fuqia e universit. Kjo është mësimi i hënës. Kjo është e vërteta që shkenca na zbulon. Nga shkatrimi vjen krijimi. Nga kaosi vjen rendi. Nga rastësia vjen mrekullia. Dhe ne jemi ajo mrekulli. Ju jeni ajo mrekulli. Çdo frymë, çdo mendim, çdo moment i ekzistencës suaj është dëshmia e kësaj mrekullie. Mos e harroni kur këtë. Mos e merrni kurrë mirëqen, sepse ju jeni produkti i një universi që ka punuar për 14 miliard vjet për t'ju krijuar, që ka kaluar përmes kaosit, përmes shkatërzimit, përmes triliona ngjarjesh të rastësishme për të arritur në këtë moment. Në këtë vend, te ju.
Dhe hëna, ajo shoqëruese e heshtur në qiellin e natës, është dëshmitarja e këtij udhtimi. Është mbrojtësja e këtij procesi. Është arsyeja pse ju jeni këtu. Kështu që herën tjetër që e shikoni, mos e shikoni vetëm si një objekt të bukur. Shikojeni si atë që është, krijuesin tuaj, mbrojtësin tuaj, partnerin tuaj kozmik që ka bërë të mundur çdo moment të ekzistencës suaj. Dhe falenderohuni. Jo një Zot, jo një krijues, por universin, ligjeve të fizikës, rastësisë së pazakont që ju solli këtu, sepse ju jeni mrekullia. Dhe hëna është arsyeja pse ajo mrekulli ekziston. Po tani le të bëjmë diçka të çuditshme. Le të harrojmë për një moment gjithçka që sapo kemi mësuar. Le të harrojmë probabilitetet, studimet, numrat. Le të kthehemi te diçka më themelore, më njerëzore. Çfarë do të thotë të ekzistosh? Kjo nuk është një pyetje shkencore. Shkenca mund t'ju tregoj si funksionon truri juaj. Mund t'ju tregoj se si qelizat nervore shkëmbejnë sinjale elektrike. Mund t'ju tregoj se si molekulat krijojnë vetdijen. Por nuk mund t'ju tregoj çfarë ndjeni kur jeni të vetdijshëm. Nuk mund t'ju tregoj pse ka diçka që ndihet si të jesh ju. Filozofët e quajnë këtë problemi i vështirë i vetdijes. Dhe është vërtet i vështirë, sepse çdo gjë tjetër në univers mund të shpjegohet me fizik. Yjet, galaktikat, planetet, madje edhe jeta, janë të gjitha produktet e ligjeve të natyrës. Por vetdia, përvoja subjektive e të qenit gjallë, kjo është diçka tjetër, diçka që shkenca ende nuk e kupton plotësisht. Dhe ja ku bëhet interesante. Ndoshta vetdia nuk është një aksident. Ndoshta ajo është një pronë themelore e universit, po aq themelore sa masa ose energjia. Ndoshta, kur materia organizohet në mënyra mjaft komplekse, kur krijohen struktura mjaft të sofistikuara, vetëdia shfaqet. Jo si një produkt anësor, por si një aspekt i pashmangshëm i kompleksitetit. Nëse kjo është e vërtet, atëherë hëna nuk krijoi vetëm kushtet për jetën. Ajo krijoi kushtet për vetëdijen, për përvojën subjektive, për atë që ndihet të jesh gjallë. Mendoni për këtë. Pa hënën, boshti i tokës do të ishte kaotik. Klima do të ishte e paparashikueshme. Jeta do të mbetej e thjesht, e kufizuar në forma primitive që thjesht mbjetojnë. Por me hënën, me stabilitetin që ajo krijon, jeta patiko të evoloj, të bëhet komplekse, të zhvilloj sisteme nervore, trur, vetëdije. Ju jeni produkti i këtij procesi. Çdo mendim që keni, çdo ndjenjë që përjetoni, çdo moment i vetëdijes suaj është i mundur, sepse hëna krijoi stabilitetin që lejoi trurin tuaj të evolvoj. Por ja paradoksi i bukur. Tani që keni vetëdije, tani që mund të mendoni, ju mund të kuptoni hënën. Ju mund të kuptoni rolin e saj. Ju mund të shihni lidhjen midis asaj përplasje 4 miliardë 500 milion vjet më parë dhe momentit kur po dëgjoni këto fjalë. Universi, përmes hënës, krijoi kushtet për vetëdijen. Dhe tani vetëdia përmes jush po kupton universin. Kjo është një unazë mbyllur, një cikel që kthehet te vetja. Universi që vëzhgon veten përmes syve tuaj. Dhe kjo na çon te diçka që shkenca nuk mund ta prek, por filozofia mund. Ndoshta kjo është arsyeja pse ekzistojmë. Jo për të pasur një qëllim të dhënë nga jashtë, por për të qenë mënyra se si universi bëhet i vetëdijshëm për veten. Ju jeni sytë e universit. Ju jeni mënyra se si ai shikon veten. Ju jeni instrumenti përmes të cilit 14 miliard vjet histori bëhen të kuptueshme. Dhe hëna është pjesë e këtij procesi. Ajo nuk është vetëm një mbrojtëse. Ajo është një krijuese, një mundësuese, një pjesë thelbësore e zinxhirit që çon nga materia e vdekur te vetëdia. Por le të jemi plotësisht të sinqert për diçka tjetër. Diçka që shkenca e di, por që rrallë diskutohet hapur. Ne nuk e dim pothuajse asgjë. Po, kemi mësuar shumë. Kemi zbuluar se si u formua hëna. Kemi matur ndikimin e saj në tokë. Kemi llogaritur probabilitetet. Por për çdo pyetje që kemi përgjigjur, kemi gjetur 10 pyetje të reja. Çfarë është materia e errët që përbën 85% të universit? Nuk e dim. Çfarë është energjia e errët që po e shpërndan universin me shpejtësi në rritje? Nuk e dim.
Si lind vetëdia nga materia e pa jetë? Nuk e dim. A ka jetë të tjerë në univers? Nuk e dim. A jemi të vetmit? Nuk e dim. Dhe ja e bukura. Kjo mosnjohje nuk është një dështim. Ajo është një ftesë. Një ftesë për të eksploruar, për të zbuluar, për të vazhduar udhtimin. Sepse çdo përgjigje që gjejmë na çon më thellë në mister. Çdo zbulim na tregon se sa më shumë ka për të mësuar. Çdo hap përpara na zbulon horizonte të reja që nuk i kishim imagjinuar kurrë. Hëna na mësoi këtë. Për mijëra vjet, njerëzit e shikonin atë si një zot, një simbol, një mister. Pastaj ne shkuam atje. Ne prekëm sipërfaqen e saj, ne sollëm shkëmbin në tokë dhe çfarë zbuluam? Se ajo është ende më e mrekullueshme se sa mendonim. Se ajo nuk është vetëm një objekt i bukur, por një mbrojtëse, një krijuese, një pjesë thelbësore e historisë sonë. Dhe tani, ndërsa e kuptojmë më mirë, ne shohim pyetje të reja. A ka hëna të tjera si e jona? Si ndikon ajo në evolucionin e jetës në mënyra që ende nuk i kemi zbuluar? Çfarë do të ndodhë kur ajo të largohet aq shumë sa ndikimi i saj të dobësohet? Këto janë pyetjet që na presin. Këto janë misteret që duhet t'i zgjidhim. Dhe çdo përgjigje do të na çojë më thellë në kuptimin e asaj që do të thotë të ekzistosh në këtë univers të çuditshëm, të bukur, të pazakontë. Por tani le të kthehemi te fillimi. Mbani mend si filluam? Me trupin tuaj. Me faktin se çdo qeliz në trupin tuaj po lviz në një ritëm të përsosur për shkak të hënës. Kjo nuk ishte një metaforë. Kjo është e vërtetë. Në këtë moment, ndërsa po dëgjoni këto fjalë, graviteti i hënës po tërheq çdo molekull uji në trupin tuaj. Sasia është e vogël, vetëm disa nanometra, por ajo është reale. Ajo është e matshme. Ajo është dëshmia e lidhjes suaj me ato objekt që ndodhet në largësi prej 388.000 kilometrash. Ju nuk jeni të ndarë nga hëna. Ju jeni të lidhur me të. Çdo atom në trupin tuaj, çdo molekul, çdo qeliz, ndihet ndikimi i saj. Dhe kjo lidhje nuk është vetëm fizike. Ajo është historike. Ajo është ekzistenciale. Sepse pa hënën, ju nuk do të ishit këtu. Atomet që ju përbëjnë do të ekzistonin diku, por jo në formën tuaj. Jo si ju. Jo si një qenie e vetëdijshme që mund të mendoj, të ndjej, të kuptoj. Hëna ju krijoi. Jo drejt për drejt, por përmes një zinshiri ngjarjesh, që filloi me një përplasje dhe përfundoi me ju. Dhe tani, ju mund ta kuptoni këtë. Ju mund ta shihni lidhjen. Ju mund ta vlerësoni mrekullin. Kjo është fuqia e vetëdijes. Kjo është dhurata që universi ju ka dhënë. Jo vetëm ekzistenca, por kuptimi i ekzistencës. Jo vetëm jeta, por vetëdia e jetës. Dhe me këtë vetëdije vjen një zgjedhje. Çfarë do të bëni me të? Mund ta injoroni? Mund të jetoni sikur hëna është vetëm një objekt i bukur në qiellin e natës, sikur jeta është e zakonshme, sikur ekzistenca është e garantuar. Ose mund ta përqafoni. Mund të jetoni me vetëdijen se çdo moment është i pazakontë, se çdo frymë është një mrekulli, se ju jeni produkti i një universi që ka punuar për 14 miliard vjet për t'ju krijuar. Unë nuk mund t'ju them se cilën të zgjidhni, por mund t'ju them këtë. Zgjedhja që bëni do të përcaktoj jo vetëm jetën tuaj, por edhe të ardhmen e njerëzimit. Sepse nëse ne jetojmë me vetëdije, nëse e kuptojmë se sa të rrallë janë kushtet që na krijuan, atëherë ne do të mbrohemi. Do të mbrojmë planetin ton, do të mbrojmë jetën, do të mbrojmë kompleksitetin që universi ka krijuar. Por nëse jetojmë në ignorancë, nëse e marrim jetën si të mirëqen, atëherë rrezikojmë ta shkatërrojmë. Rrezikojmë të bëhemi një nga ato specie që luzuan për një moment dhe pastaj u zhdukën, duke lënë pas vetëm fosile dhe pendime. Zgjedhja është e jona. Dhe koha po rjedh. Por pavarësisht se çfarë zgjedhim, hëna do të jetë atje. Duke vazhduar punën e saj, duke vazhduar të rrotullohet rreth tokës, duke vazhduar të krijojë baticën, duke vazhduar të stabilizojë boshtit, duke vazhduar të deflektojë asteroide. Ajo nuk ka nevojë për mirënjohjen tonë. Ajo nuk ka nevojë për kuptimin tonë. Ajo thjesht është. Dhe duke qenë, ajo bën të mundur gjithçka tjetër. Kjo është mësimi përfundimtar që hëna na jep.
Ekzistenca nuk ka nevojë për kuptim për të qenë e vlefshme. Universi nuk ka nevojë për një qëllim për të qenë i mrekullueshëm. Jeta nuk ka nevojë për një arsye për të qenë e çmuar. Ajo thjesht është. Dhe kjo mjafton. Ju jeni këtu, në këtë moment, në këtë planet, në këtë univers, kundër të gjitha probabiliteteve, kundër të gjitha vështirësive, kundër të gjithë kaosit dhe shkatërrimit që ka formësuar realitetin për 14 miliard vjet. Ju jeni këtu, dhe kjo është mrekullia. Jo sepse dikush ju krijoi, jo sepse keni një qëllim të dhënë nga jashtë, por sepse universi, në të gjithë kompleksitetin e tij, në të gjithë rastësinë e tij, në të gjithë bukurinë e tij, krijoi kushtet që ju bën të mundur. Dhe hëna është pjesë e atyre kushteve. Ajo është mbrojtësja juaj, krijuesja juaj, partneri juaj kozmik që ka bërë të mundur çdo moment të ekzistencës suaj. Kështu që, herën tjetër që e shikoni, mos e shikoni vetëm si një disk të bardhë në qiell. Shikojeni si atë që është. Një dëshmi e faktit se nga kaosi më i madh mund të vijë rendi më i bukur. Se nga shkatërimi më i dhunshëm mund të vijë krijimi më i mrekullueshëm. Se nga rastësia më e pazakont mund të vijë jeta më e çmuar. Shikojeni si një kujtesë se ju jeni të lidhur me planetin tuaj, me sistemin tuaj diellor, me galaksin tuaj, me universin. Shikojeni si një ftesë për të jetuar me vetdije, për të vlerësuar çdo moment, për të mbrojtur kompleksitetin që ju rrethon. Shikojeni si një simbol shprese, sepse nëse një përplasje katastrofike mund të krijojë diçka aq të bukur, aq të çmuar, aq të pazakont, atëherë ndoshta edhe kaosi që përjetojmë sot mund të çojë në diçka të re, diçka më të mirë, diçka që ne ende nuk mund ta imagjinojmë. Universi nuk ka mbaruar me ne. Historia nuk ka përfunduar. Udhëtimi vazhdon. Dhe ndërsa vazhdon, hëna do të jetë atje, duke na kujtuar se nga vjen, duke na treguar se ku mund të shkojmë, duke na mbrojtur ndërsa bëjmë hapin tjetër, sepse ne jemi fëmijët e përplasjes, trashëgjimtarët e kaosit. Produkti i një momenti kur universi, në të gjithë dhunën dhe rastësinë e tij, krijoi diçka të pazakont. Ne jemi ajo diçka. Ju jeni ajo diçka. Dhe çdo natë kur shikoni lart në qiell, kur shikoni atë shoqëruese të heshtur që rrotullohet rreth planetit ton, mbani mend. Ju po shikoni më shumë se një hën. Ju po shikoni arsyen pse ekzistoni. Ju po shikoni mbrojtësinë që ka bërë të mundur çdo frym që merrni. Ju po shikoni dëshminë se universi, në të gjithë madhështinë e tij, në të gjithë misterin e tij, në të gjithë bukurinë e tij, krijon mrekulli. Dhe ju jeni një nga ato mrekulli.